Teutrusta do të apërjetonte për herë të parë qëndrimin në stacionin policor pikrisht pas një aksioni që për tem kishte dialogun Kosovë-Serbi. Në shtator të 2011-ës, kjo me bashkaktivist televizijat vetëvendosje jazun rrugën i shkryer negociatorës Edita Tahiri në aeroportin e Prishtinës. Tash si Parti Socialdemokrate shkëputur nga Levizia, thot se ato i di po i shërben kryeministrit Albin Kurti. Në 2011-ën kanë qenë ato marveshet e Edita Tahirit, kundër cilave ne kemi protestu, është tera par njët që jëmë arrestu atëherë, edhe ato po dalin me qenë pozicionit fillestare të këti dialogut. Vetëvendosi opozitare aso kohë edhe i kundërshtoj konkluzat e 2011-ës duke thënë se kufiri duhet kalot me pasaporta e jo me letër njoftime. Letër njoftime, si që ka thënë edhe Brëm Bjallupu, është ma shumë në qështet administrative edhe civile se sa që ka thënë përstakështë në cilë. Marveshja si që tha verbale për letër njoftimet mes Kosovës e Serbis bazohet në atët e 2011-ës, por që dalon në praktik, pasi tash asnjëra palë nuk do t'i lëshoj dokumentet shtesë në kufi. Pika 3 e konkluzave të dykorrikut 2011 thoshte se letër njoftimet do të shoqërohen me dokumente me shkrim hyrjedalje për personat nga pala tjetër. Kemi mujt me prit që këta thonë që kjo është maksimumi që kemë bë, edhe kjo është për me u kritiku, mirë po s'kem prit që këto marveshe me u shqit si fitore. Si pas Rustës, sfidat e radhës tash janë targat në cilat zdo duaj të diskutojë neutraliteti shtetit të Kosovës. Në anën tjetër, pavarësisht temave teknike, Kurti të djelen tha se fokusi i qeverisë të ti është marveshja finale.